Alizei. Tanis mund themi që shqiptarët e Malit Zi janë ndarë të kënaqshëm me rezultatin e zgjedhjeve të cilat u mbajtën të dielën. Jemi në qytetin e Tuzit, nga këtu vjen edhe kandidati i Forumit Shqiptar Nik Gjeljosha, i cili me listën e tij ka arritur të marrë 2% në votimet e djeshme, që do të thotë rrjedhimisht që edhe do të ketë dy përfaqësues faktikisht deputet në kuvendin e Malit Zi. Do të jetë Nik Gjeljosha, i besojmë, i cili është aktualisht edhe kryetar i komunës së Tuzit, derisa do të jetë edhe dikush tjetër prej listës, i cili sigurisht ka marë më shumë vota. Kemi edhe aliancën shqiptare, cila është në qytetin bregdetar të Ulqinit me prisin e listës Gencin Imambegu, i cili ka marë 1.5% të votave dhe deri aktualisht pra mendohet se do të ketë një deputet, për që ka mundësi që të ketë edhe dy deputet. I kënaqur me rezultatin ka qenë edhe kryeministri në detyrë shqiptari Drita Anabazovic, i cili rreth orës 12 dje ka kumtuar rezultatin preliminar prej 12% aliancën me Aleksa Beqit, që Gucimi vlerësohet, që do të thotë që pra ai renditet i katërt i saj përket rezultateve zgjedhore të ditës së djeshme. Këto zgjedhje i ka fituar partia, apo mund të themi edhe lista e presidentit aktual, e cila pra ka marrë mbi 20% të votave dhe që do të drejtoj faktikisht edhe qeverinë e rejtë Malit të Zi, është Milloj Këspajic, kandidati i listës Evropa Tani, i cili pra ka deklaruar që do të ketë via të kuqe për listën e Drita Anabazovic, të pashtu edhe për atë të ish presidentit Milo Gjukanovic, partin DPS. Ai ka thënë që do të vazhdoj bisedimet me parti tjera apo edhe lista tjera për të krijuar një koalicion qeveritar në ditët e ardhshme edhe për të krijuar kabinetin, i cili ka thënë që nuk do të jetë me njerëzit e Drita Anabazovic apo edhe me njerëzit e ish presidentit Milo Gjukanovic, i cili tashmë vetë se është pensionuar. Ai ka deklaruar që nuk do të ketë faktikisht vijat kuqe për partinë serbe, duke mos deklaruar nëse ata mund të jenë faktikisht edhe pjesëmarrës në koalicionin e ri qeverisës, por që ka thënë që do të vazhdoj bisedimet në ditët e ardhshme. Kjo pra lë edhe mundësi që të kemi edhe shqiptar të përfshirë në qeverinë e ri malazeze. Kujtojmë se dje Gencin Imambegu, pasi që hodhi votën e tij, deputeti aktual i parlamentit malazez, ka deklaruar që shqiptarët domosdoshmërisht duhet të jenë pjesë e qeverisë malazeze nëse dëshiron që ky shtet vazhdoi rrugën euroatlantike. Këto janë trejat e fundit, sigurisht që ne do të vazhdojmë, qëndrojmë këtu dhe do të provojmë të marrim qendrimet e shqiptarëve, kandidatëve për deputet, sidomos të Nik Gjeljoshajt, i cili është aktualisht pra kryetar i komunës së Tuzit, dhe do të shohim qendrimin e tij, me qenë se ai ka pasur fest deri në orët e vonshme dhe deri në këto momente nuk kemi ndonjë lëvizje faktikisht nga partia Selin, e cilën e ka pa mbrapa me kush jetë edhe nga pamet operatorit Roni Saliu. Këto janë gjitha trejat nga komuna e Tuzit e nesë. Mirë Drini, falënderoj shumë për këtë paraqitje të drejtë për drejtë, ndërkohë që për fund njoftojmë që ish kryeministri italian